Përshëndetje nga Parsi, sot do ju tregoj se si kaloi udhtimi nga Anglia për në Shqipëri dhe nga Shqipëria për në Angli. Ja, para se të nisësh nga Anglia, mami filloi duke paketuar paketo çanta, paketo valixhe, paketo qeska, edhe u mbush korridori aty. Tek shtëpia ime, plot, nuk ishim nga kaloni. Filloi mbushi dhe dhomën e gjumit ajo. Kur filloi babi shkret për t'i vënë në makinë, vire, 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 u lodha shumë i veni ndjerë se çurk, i vajta afër dhe i thash, babi mos haro, lër një vend edhe për mua. Mi mirë, tha babi, po më lër rehat. Edhe ju mbur xhamin na mbrapa, po i pengonin gjërat, të shikonte edhe në pasqyra. Pastaj u nisëm neve. Aty për belak ishte ngelur një mushkonj, vinte vërtet në për makinë. Filloi mami me babin duke u përpjekur që ta kapin mushkonjën dhe unë që qeshja ha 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 ha. Unë duke qeshur, fap, mushkonja më hyrën mua te goja. Edhe unë fillova nga ha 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 Babi hapi krau, se s'me gjonin mua do të ku isha të mirë një qikuj. Më dha në ujë dhe unë i pjeta, ka në një mundësi që kjo mushkonja të ketë korona? Jo, më than ata mos u merakos, se nuk kanë mushkonjat korona, u qetësova pak. Për të fletur gjumë, unë bëra si pikpjetër në majtë valiqeve. Kur vajtëm në vlerë, unë me zi që po rria drejt, kisha 2 ditë që ecja si shtërmbëruar. Nëse erdhi dita që do nisëshim pra mbrapësht, unë vrisja mundjen e shkreti si do flohu në makinë prap, si do eci unë për 2 ditë rresht në makinë e o rej. Filluan duke imbushur këta, prap me valigje, me çanta, me qeska, po këtë radhë edhe bidona. Kishin bidona vere, bidona rakije, bidona vaj ulliri, bidona mjalti. U mbush aty, mos e pjet, edhe fasules kishin arruar pa i marë, edhe trahana. Kushin barë në mënd, qajra, çdo lloj gjëje kishin sjellur. Nejse, hypëm të gjithë në makinë, edhe u nisëm, ku na ndalon polici në vlorë. A keni në një gjë për të deklaruar, zotri? Pyeti babin. Tha babi, ok, udhëtim të mbarë. Ikëm ne, ikëm, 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 erdhëm në Angli. Na del polici, keni në një gjë për të deklaruar zotri? Jo, tha babi. Ok, le të shikojmë një herë makinën, tha polici. Kur e hapi polici, mbushur plot, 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 sua gjënë të do të hanën. Edhe shikon, po ti zotri pas ke ca alkohol këtu. Po, i tha babi, kam këto verat, por nuk e dija që s'janë të lejuar. Po këto bidonat këtu me lëngë të dukshëm, shumë qëfar janë? Pyeti polici. Babi tha, është ujë. Dhe polici tha, le ta provoj. E mori e provoj. I dhe i tha babit, po ky nuk shën ka ujë, mor zotëri, ky është alkohol. Babi tha, po ne e quajmë ujë të bekuar, polic, zoti polic, në Shqipëri, prandaj të thash ujun, pa alkohol është. E di tha polici që është raki kjo, se tani jemi mësuar dhe gjithë shqiptarët sjellin raki në Angli. Kështu që e morëm neve të gjitha gjërat na i lejoj polici, kemi hardhur, mami po shkarkon valigjet edhe babi po i shpërndaj në përshpi tani. Unë po relaksohem, oh, sa mirë, jam shumë happy, jam shumë i lumtur. Në qofë se ju përqejt vidjen time, më saroni që të shtypni atë që thot, të abonoheni, shtypni atë që thot, shpërndaheni, shtypni atë që ka një gisht lartë, pa të i ka gishtin në poshtë, mos e shtyp, të ju lutem mos e shtypni, ju përqafoj fort.